Situata në fshatin Bashaj të Bashkisë Selenic vijon të jetë e rëndë këtë të shtunë. Rëshqitjet e dheut nga masivi malor kanë bllokuar tërësisht rrugën kryesore që lidh fshatin me zonat përreth, duke e bërë lëvizjen e mjeteve dhe qarkullimin të pamundur. Familjet e zonës ndodhen të izoluara dhe përballen me vështirësi të mëdha për furnizimin me ushqime, ujë dhe shërbime shëndetësore. Banorët tregojnë se çdo lëvizje jashtë shtëpive është e rrezikshme, ndërsa shumë shtëpi ndodhen në afërsi të masivit malor, ku rëshqitjet mund të përsëriten. Ata kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme nga autoritetet dhe shprehen të shqetësuar për sigurinë e fëmijëve dhe të moshuarve. Autoritetet vendore kanë paralajmëruar se ekipet emergjente do të dalin në terren për të vlerësuar situatën dhe për të pastruar rrugën, ndërsa po punohet për stabilizimin e masivit të dheut për të shmangur rrezikun e përmbytjeve të reja ose rrëshqitje të tjera. Specialistët paralajmërojnë se kushtet e montit mund të përkeqësojnë situatën, prandaj ndërhyrja e shpejtë mbetet e domosdoshme. Banorët e fshatit Bashaj shprehen të shqetësuar për izolimin e tyre, duke apeluar për ndihmë urgjente. Situata mbetet kritike dhe monitorohet nga autoritetet vendore dhe emergjenca civile, ndërsa pritet të ndërmerren masat e duhura për të lehtësuar jetesën e banorëve dhe për të garantuar sigurinë e tyre.